35 vjeçari shqiptar gjendet i pajet në një kanal vaditës. Një shqiptar i moshës 35 vjeç është gjetur i pajet në një kanal vaditës në zonën e Koulouta, i Mathia në Greqi. Trupi i pajet i shqiptarit u gjet mesditën e kësaj të mërkurë nga forcat zjerfikse, ndërsa në vend ngjarje ka mbërritur edhe policia. Vendi ku u gjeti ndjeri nga Shqipëria është një zonë rurale midis fshatrave Diavatos dhe Koulora të Imathia. Operacionin e rikuperimit e kanë tentuar 15 zjerfikës dhe 4 automjete, duke përfshirë edhe ekipin e zhytësve dhe një varg shpëtimi. Policia po kryen hetime paraprake për e thanat në të cilin ndodhin ngjarja tragjike.